Ndërkohë, tani do të mësojmë pak më tepër për sportin. Dhe kemi... Eftojmë Natalin. Nëse vjen Natalia. Hajde, Natali. Hajde, më ndirit, hajde. Si a njëse dite, Natali, sot? Fillem e shturim e dit lindjen, se ke pas dje. Falim në dirit, edhe një qim vjetë. Edhe një qim, Natali. Me lajme të mira në sport? Po, në fakt, dojë fillojme me lajme të mirë, pasi që dje nuk ishte një lajme mirë. Sot e njësim edicionin me presidentin e Federatës Kosovës në futbol, Agim Ademi, i cilë është liruar nga akuza për detyrem. Pra, gjykata themelore në Prishtinë, në rigjykim, ka shpallur akt gjykim lirues ndajti dhe Muharrem Ramës, pasi që Ademi dhe Rama akuzoheshin në vitin 2012 që kishin kërcënuar dhe sulmuar të dëmtuarin dritëro Kadolli, duke i kërkuar të jap 30.000 euro ose një vetur të tipit BMW X5. Jo një gjë e mirë pra dhe sigurisht është mirë që është edhe liru, pasi që një kryetari të federatës nuk i ka as pak hije, edhe përderi sa edhe nuk është shpallur fajtor, kjo është më e mira, pra gjykata themelore në Prishtinë me 5 korrik 2019, i kishtë shpallur fajtor Ademin dhe Ramën për veprën penale dëtyrim në tentativë. Ademi më parë do të thot ishte dënuar nga shkala e parë me 9 muaj burgim, deri sa Rama me 1 vit burg efektiv. Pra, kjo është e mira që Ademi, kryetari federatës, është liruar pra nga të gjitha këto akuza, dhe tani shpesoj që mos të ndovin asë njëherë më, pasi që nuk i bie një hije mirë edhe sportit. Pa tjetër, edhe sportit edhe federatës në përgjithësi. Pa tjetër, është... Shumë e keqë, mirë po që është lajmë i mirë për të gjithë sportdashësit. Kishëm qëndru edhe pak të futboli, pasi dje janë zhvilluar 4 ndeshje në kuadër të çerek finales e Kupës e Kosovës, dhe mendja ka qenë të super derbi Prishtina-Balkani, ku skuadra nga krye qyteti arriti të amposht kampionin në fuqi të Superligës me rezultat bindës 2-0. Ndeshje spektakulare vlen cekët ajo që u zhvillua në Mitrovicë në mes të Gjilanit, i cili triumfoi 5-1 ndaj Trepçës 89. Pra ishte lojtari Gjilanit Albert Dabiqa, i cili shënoi të gjitha këto 5 gola, pra duke i bërë konkurrencë dhe Erling Haaland, që shënoi në Ligë të Kampioneve 5 gola. Kemi dhe një lojtar të mirë këndej kom, po, si kemi në skenë në arjen e ndërkombëtare, konkurencë që të bëhet lajmë, shtu i madhë. Ma dje super lojtar kemi. Ndisha me Slapit dhe Malishevës pra ka shkuar në vazhdime, pasi koha e rregullt është mbyllur 2-2, ndërsa Lapi gjeti një vend në gjysmën finale me anë të penaltive. Në gjysmën finale ka shkuar edhe Vushtria që ja doli të amposhtë Beharin me rezultat minimal 1-0. Ka caj përkat sportit vendor. Këshim cik pak edhe mbrëm në deshe që luajtë në Ligë të Kampioneve, ku Reali arriti të amposh Liverpoolin me rezultat të përgjithshëm 6-2. Wow! Ja, po që ta dinin, duket se i kanë liru këmët këto lojtare, se po japin gola 5 e sipër, nuk kamë 1-2. Ndeshjet e fundit janë me shumë gola. Ma dje kjo faza e grupeve të Ligë Kampionve nuk e mbaj men që ka pas do njarë ka qëmë gola në ndeshje, e si do mos kur është një ndeshje e forci Liverpool dhe Real Madrid. Mirë po, mbrëm Reali nuk shënoj gol, pasi në ndeshjen e pare kishtë në poshur Liverpoolin 6-1, ndërsa mbrëm, si që i thojmë ne, një gol në deri nga Liverpooli 6-2, kështu që tashmë Reali ka kaluar tutje, pashtu tutje ka kaluar edhe Napoli, ku në poshti Eintra Frankfurt me rezultat 2-0 në ndeshën e parë, e po me të njëtën rezultat në poshti edhe mbrëm në ndeshën këthyse. Vlind të theksot se kjo është hira e parë që Napoli fiton një ndeshje të çerek finales e Ligës të Kampioneve. Pra është hira e parë që Napoli ka arritur kaq shumë. Oke, pas ka një arrit mirat, dhe po humbën e kam bën një gjëmë. E kam bën një gjëmë, i kishim një këto materiale, pasaj për të kryrë në studio me gjëra tjera. Sot gjykata themelore në Prishtinë në rigjykim ka shpallur akt gjykim lirues ndaj kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, lidhur me akuzën për detyrim në bashkëkryerje. Agim Ademi dhe Muharrem Rama akuzoheshin se në vitin 2012 kishin kërcënuar dhe sulmuar të dëmtuarin Dritro Kadolli, duke i kërkuar të jap
30.000 euro ose një BMW X5. Mirë po si pas akt gjykimit nuk ka prova se dy të akuzuarit kanë kryer veprën penale që u vjen në barë. Ndryshe akt akuza ndaj Ramës dhe Ademit ishte ngritur më 14 janar 2014 nga prokurori e Ulexit Martin Grothojzen dhe prokurori prokurorisë themelore në Prishtinë Ilas Beqiri. Kujtojmë që akt gjykimi u shpall në mungesë të akuzuarit Ademi, po ashtu mungoi edhe prokuroria Elza Bajrami. Dhe ishëm të surprizuar. Gola.